Tashmë që ka kaluar mbi 12 muaj nga nisja e kësaj lufte, në kryeqytet, në Kiev, zoti Goncharenko, si është situata? Po ta krahasojmë me pjesën tjetër ku ka luftime, pra kryesisht në lindje të vendit. Definitely, like this, the most difficult situation is in the towns which are close to the front line. Situata më e vështirë është tek qytetet që janë më pranë vijës së frontit. Kievi është larg vijës së frontit, por her pas here sulmohet nga dronët iranian që me të cilët është furnizuar Rusia. Situata gjithsesi është më e mirë nga sa ishte një vit më parë. Por kemi të bëjmë me një luftë dhe që e cila mund të krahasohet me luftën e dytë botërore. Kemi qindra mira të prekur, disa dhjetra mira të vrarë dhe mund të them që është një luftë e rëndë dhe e vështirë. Dhe mund të parashikohet fundi i kësaj lufte, zoti Goncharenko? A mund të jepet një përgjigje kësaj pyetje? I'm absolutely sure in Ukrainian victory. The only question is when will it happen? The question is when. And I can't answer this question. But in the fact that we will win, I don't doubt at all. Because our moral is high, we know for what we are fighting. And we have a very strong element. Por ne dim përse luftojmë dhe kemi mbështetjen e shumicës së botës, të cilën Rusia nuk e ka. Prandaj do ta fitojmë patjetër këtë luftë.